është një hadith i pejgamberit alayhi salatu wassalam nga Sabrata bin Abi Fakih. Ki hadith që thot ki sahabi kam dëgju pejgamberin sallallahu alayhi wasallam duke thonë se me të vërtet shejtani i del në rrugë njeriu në gjithë rrugët e islamit. Në gjithë rrugët e islamit që ta pengon këtë njeri prej dinit Allahut subhanahu wa taala, me vezveset e tij. Del dhe i thot si e ndron fejnë e babalarve tuj, përse e ndron zakonin që e kanë pas tërgjisha tuj, tëri sa ta pengoj, po thot njeri u refuzon, nuk e dëgjon shejtanin, e pranon islamin dhe ec. Po shejtanin nuk le me kaq, thot i del në rrugën e hijrjetit, thot si ban ti hijrat, që e le vendin tant, e le të shjelin ku ke jetuar, e let dashamir tuj e kështu me radh, ai e refuzon dhe ecën. Pastaj thot i del në rrugën e xhihadit, edhe i thot si po del ti në luftë, do të vritesh, do të martohet gruaja, do të ndahet malli, ki thot e refuzon edhe ecën dhe nuk e dëgjon shejtanin. Tash elhamdulillah gjithë ne jemi musliman. Po flas shumica në trojë tona. Gjithë elhamdulillah nuk kemi vend të hijrjetit, se jemi duke jetuar, duke praktikuar islamin. Elhamdulillah jena gjendje të paqes. Atëherë iblisi, shejtani, ku të pengon? Në cilët rrug është ndalë dhe të pengon? Shejtani tash rrugët që del shejtani është që ti mos të adhurosh Allahun subhanahu wa taala ashtu si duhet. Të pengon që ti mos të falish namazin. Të pengon ti mos të dalish taravi. Të pengon ti mos të lexosh Kur'an. Të pengon ti që ti mos të nënshtrosh Allahut subhanahu wa taala. Elusmi Allahun subhanahu wa taala që Allahut na forcon. E sidomos në dhëçin e fundit tash që mos të dëgjojmë këto shejtonat e vegjel, sa ato të mdojt janë pranga. Amon këto të vegjlit, a i madhi i kalon të zavenca këto. Edhe pje gjinave, NPI, edhe pje njerëzi, edhe pje këtimi me dykom. Ko, bajgje edhe pje këtimi me dykom, që i bëjnë e disa da vetin e bëjnë mësë vetlonë më ardë në gjami. Mësë më ju nështrua Allah subhanahu wa taala. Unë do t'ja ceja ki vetëm dysa veprat të cilët është mirë, që ne si besimtar, si musliman, do t'i numroj vetëm. Ta të cilët që është këtë dhejqin e fundit, prej në sërproma si e lajmëroj hoxha, që jenë dhejqin i fundit, edhe në të mbrenda këtë dhejqit është nata e kadrit, që ne të mundohimi të bojna vepra të mira. E para është i tikafi që ceki hoxha. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është mshel në xhami dhe ka bo i tikaf dhe ka dhuru Allahun subhanahu wa ta'ala. Trinë një hadith që ka orë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka shtërngu i zarin e ti, do thot petkun e ti, ka ishin e ti. E ka shtërngu disa prej ulemanve ka thonë që nuk ju ka afru bashorteve të veta dhe që në fundit. Do thot që mu përgadit, mu bo gati për ibadet, për namaznate. E para, e dita është namazi natës. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që ka orë në hadithi që ka thonë kush falët namaznate dhe mbaron namazin me imamin të rivitrin, i regjistrohet atë njeriut si me falë namaz tër natën. Kjo se vapi madhë. Ne për një kafe me dalë jashtë, me nahik namazi e me nahik vitrit nuk ban. Për 15 minuta apo gjysore me elon, me t'hikë namazi me imamin, me mbaru vitrit nuk ban, nuk javden. Pse se ti vetëm se ke marë namazin e tër natës. Nëse je që vazhdon të shpia, vazhdon. Hala ma shumë se vape. E treta që të shtojmë punën këto dhëçin e fundit është leximi i Kur'anit. Kush ka ngjecë mbrapa me tilavet, është angazhuar me sende të dunjës, le të shtrëngohet këtë dhëçin e fundit me librin e Allahut subhanahu wa taala. Selefit par ton kur ka ardhur dhëçi, kur ka ardhur Ramazani, ata s'janë marrë me ligjërata. Ata janë marrë vetëm se me librin e Allahut subhanahu wa taala. Vetëm se kanë lexuar Kur'an. Pse? Se është muaj i Kur'anit, muaj i zbritjes së Kur'anit. Muaj i cili na i qetëson zemrat, na shëron zemrat, që Allah subhanahu wa taala thot wa yashfi sudura qawm mu'minin, shëron gjoksin e besimtarit. Muaj ki Kur'an është i cili të udhëzon në të drejtë. Ky Kur'an është që është rahmet, mëshirë. Atëherë ne këtë libër të Allah subhanahu wa taala ta lexojmë sa më shumë, e sidomos ata të cilët kanë ngecur mbrapa 20 që i cili ka kaluar.
Prej veprave është sadakaja dhe zeqati. Së më shumë që kanë mundësi që t'i japin njerëzit, se zeqati e ka të sasinë vetë, por sadaka është mirë. Pse? Se të shtohet bereqeti dhe të ruan Allahu subhanahu wa taala prej fatkeqësive, prej telasheve, prej belajeve. Dhe prej veprave është mirë që të dhikri të shtohet shumë. Dhikri është që e ngjall njeriu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, njeriu i cili e përmend Allahun dhe ai i cili nuk e përmend Allahun është dallimi si i gjallit me vdekurin. Para mendo çfarë krahasimi, një njeri i cili e përmend Allahun, bën istighfar, gjuha e tij rri e freskët me dhikr. Me dhikr është sikur i gjalli me vdekmin. Nëse nuk e përmend Allahun, nuk bën dhikr dhe ti jeton ti në realitet vetëm jet duke ecur mbi tokë për je i vdekur. Ka pas prej selefit, o burra, o dashamir, ka shkuar me i shkurtu mustaqet. Mustaqet, atë shumë se ka bo dhikra i gjatë ditës, kur ka shku të berberi që e shkurton mustaqet, s'ka pas mundësi që e kapje mustaqet, edhe i thot, a ka mundësi një sekund, vështë të t'i shkurtoj mustaqet, a i ka thonë, ti bane punën tonë, du ne boj punën teme. Pse? Së su kam suaj t'i rje gjoja e ti, buzët e ti, t'i rinqet pa e përmend Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu inshallah na dashon dhikrin, edhe përmend mi Allahu subhanahu wa ta'ala shumë. Dhe prej veprave të mira ndheqin e fundit është mirë mu lajt. Mu lajt, që është mështë nga tërëni meselet. Se thash për nga meri sallallar se në ka shtërngu ripin. Mba një mend që ka kam folin në fillim. E mu lajt, që ka mu lajt? Prej se lefit është e preferuar i bëngjeriri që ka thonë, është e preferuar dheqin e fundit për natë mu lajt. Dhe thot prej se lefit ka pas Ibrahim Nakhaiu për shdo natë u ka lajt. Para se me do në Taravi, është lajt, ka botush, keshin të tritë, po unë bëju kalëse që ka është më mirë. Edhe është e preferuar që del namaz, del ibadet, e adhuron Allahun subhanahu wa taala. Këto pika mos i harroni. Itikafi, namazin natës, tona cila kja? Ha? Jalla? Leximi Kuranit, tona? Zekat, sadaka? Dhikr? Edhe atë fundën e harruat, ha? Lusë Allah subhanu e tala që Allah të nabaj për e tyre që aktivizohemi në dheqin e fundit. Lusë mi Allah subhanu e tala që Allah të nadashoron i badetin zemra tona. Lusë Allah subhanu e tala që Allah në ruaj e nga gjdoj e keqë. Lusë Allah subhanu e tala që Allah të jeshton pasurin e juaj dhe kush ka najhal në dërt, Allah të jelargoft edhe të jep rahati e qëtësi. Allah të ndëroft të gjindëruar, Allah të shtoft të mirë, dunjo në akiret. Selamu alaikum.